Një ditë pas ndryshimeve në qeveri, kryeministri Shqipërisë Edi Rama mlodhi grupin parlamentar të Partisë Socialiste për 30 minuta në kryesinë e kuvendit për të konsultuar për propozimet, ndërsa në pritje të dekreteve të presidentit Bajram Begaj, seanca parlamentare është shtyrë për ditën e martë. Mësohet se në mbledhjen e mbajtur herët në mëngjesin e kësaj të hënë, Rama u ka dhënë shpjegime deputetëve, por dhe u ka kërkuar opinione me ministrat e rinj të pranishëm për herë të parë në mbledhjen e grupit parlamentar. Ndryshimet e befta, kryeministri njoftoi gjatë Kongresit të Partisë Socialiste ditën e diel, por fakti që Rama vendosi të riformatoj 25% të kabinetit qeveritar nuk ka surprizuar qytetarët. Befasia sipas tyre ishte spostimi i Taulant Ballës, ndërsa emrat e rinj të qeverisë, Piro Vëngu, Petrit Malaj apo Ervin Hoxha, janë më pak të njohur. Po thuj se dy janë pa njohur fare. Edhe Mete nuk njihi gjëna me financave, ky që u vendos jo, dhe aq më tepër nga sa mbarte biografia e tij, nuk të mund shmenje për një ministër finance. Realisht janë persona që edhe nuk njihen mirë ato që u vendosën, kishin përshtypje të mira për Taulant Ballën sepse Ministria e Rendit për mua pas ardhjes tij funksionoi shumë sepse u zbulon ngjarje që nga 92-shi. Rama, me sa shoh un, është zotni burr. Ma që i këto gjera kanë vazhduar dhe vazhdojnë, do së është si ka njështë i bëjnë zabotime, bëjnë palaqëllëqe, a i përpunon, pik, është e natyrës që, a i që zbënë të tyre, lërvanin, pik. Jo, nuk e këta dritë, nuk e njofë, po, që teknicien për drejtuar drejtojnë gjithë, drejtoj dhe unë për shumë, e zëmë, po jo, po duhet jetë profesionist. Ska rëndësi me njërë, ka rëndësi që ata tjenë në gjendje që të punojnë. Problemi është që shqetësimi im është kjo që ai i heq tjetrin si lodra pas një justifikim që si kanë punuar ku kanë punuar. Kam qenë socialist, por me këto veprime që bën, vallai ndryshoj mendin. Të ndarë janë qytetarët për Elisa Spiropalin si kryetar i parlamenti, disa i thurin eloxhe si grua e hekurt e disa të tjerë, politikane vetëm për fjalë. Shenjat i ka dhënë të mira deri tani. Mund ta drejtoj. Ju duket i figurë. Më mirë se ajo, ajo e para. Shumë zonja për të lapur. Zonjat në parlamenti ka të shkëlqyera, Ballukun, Spiropalin, Alinita Nikol Hiku, grua e Hekur. Ndje i kënajsi... Për mua një vajzë elementi zgjuar, elementi shkathët, njëzit e shojnë me sy tjetër, për shumë, pse ka qenë kritike ndaj opozitës? Nuk ka të bëj fara, jo, ajo ka bagaj bukur shumë të ditë të drejtojnë njërë barabartë forca politike, unë them që është mjaftë e përstatshme. Ajo që është vërteta, unë e njohë për njërit mirë. E njohë për njërit mirë, ja të asëm pa hile. Për analistin politik Ben Andoni, ndryshimet në qeveri lën për të dëshiruar, pasi si pas ti edhe në ministrit ku ka sukses, për ministri Rama përpiqet që të marë gjithë protagonizmin për vete. Ndryshimet ishin të parathëna deri diku, por minutazhi që mori për të shqiptuar dhe mënyra se si konceptuan kandidaturat e reja, pa i parashikuar, sepse tashmë jemi para faktit që s'mund të prezumojmë punën e tyre, la shumë për të dëshiruar. Zoti Balla u investua shumë si Ministri i Brendshëm, dhe duke nga ana tjetër sikur po krijonte një lloj poli suksesi ke pjesa tjetër e ministrave, diçka që Zoti Rama e do protagonizmin thjesht për veten e vet, dhe nuk mund ta lejoj ke pjesa tjetër. Me dekretimin dhe miratimin në parlament të 4 ndryshimeve në qeveri dhe 3 në parlament, do të mbyllet edhe ky sesion parlamentar apo sezon politik për këtë verë, ndërsa deri në zgjedhjet e ardhshme parlamentare nuk përjashtohen edhe ndryshimet e tjera në qeveri siç ka ndodhur vazhdimisht.